Gjykata e Tiranës ka zbardhur të arsyetuar vendimin që pushoi çështjen e timore ndaj kreut demokrat Lulzim Basha, ish sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike Arber Ristani dhe financierit Ilir Dervishi. Në një material prej 41 faqe, gjyqtari Lazar Sallaku ka argumentuar se të dyja akuzat të falsifikimit të formularëve dhe pastrimit të parave me gjithë hetimin e zhvilluar nuk arritën të provohen. Përsa i përket akuzës së pastrimit të parave, gjykata argumenton se sipas hetimit gjyqësor ka rezultuar se Partia Demokratike s'ka patur kontratë lobimi me kompaninë Binjata Trade. Sipas gjykatës, kontrata e Nik Muzin me Binjata Trade s'ka lidhje me interesat të ndonjë partie politike. Kjo dhe sepse në argumentet e prokurorisë, Nik Muzin ka deklaruar me anë të letërporosisë se 500.000 dollarë i ka marrë nga Partia Demokratike, por sipas gjykatës nuk provohet në asnjë dokument që këto para jam dhënë kesh nga Selia Blu, të kompania e huaj për të lobuar në SBA. Gjykata çmon se më data 22/3/2017 midis Partisë Demokratike dhe kompanisë Capital Partners është lidhur një marrëveshje konsultimi. Fusha e veprimit ka qenë konceptimi dhe zbatimi një fushate politike për zgjedhjet 2017, promovimi i vizionit dhe objektivave të Partisë Demokratike të Shqipërisë në shtyp biznes dhe figurave politike të SBA-s dhe ndërkombëtarët, kërkimi dhe zhvillimi i strategjive për të promovuar lëvizjen konservatore në Shqipëri. Për këto marrëveshje, Partia Demokratike do të bënte pagesa me nga 25.000 euro në datën 22/3/2017, 22/4/2017 dhe 22/5/2017. Gjithashtu nga verifikimet e bëra sipas gjykatës, nga Partia Demokratike nuk verifikohet në asnjë dokument se është derdhur një shumë prej 500.000 dollarësh dhe rrëdhimisht kjo nuk kishte si të deklarohej në formularin e KQZ-s. Po pavarësisht këtyre argumenteve të gjykatës, prokuroria ka bërë të ditur se do të apelojë çështjen.